Vërtet e sinin. Faleminderit për kohën. Zoti Mërtiri, ditën e djeshme ju besoj keni ndjekur zgjedhjet në Rogozhin. Sërish ka humbur ai që njihet ndryshe si koalicioni Bashk fitoi. Po, ishte logjike, madje unë e parashikova që kështu do ditë sepse është në logjikën se si janë bërë gjithmonë zgjedhjet. Zgjedhjet përsëritura në përgjithësi fitohen nga partia që fiton në të përgjithshme, pra të prapambedhurat gjithmonë shkojnë në anën e fituesit të përgjithshëm. Kjo ndoshta për shkak të mentalitetit tonë që njerëzit shkojnë gjithmonë pas fituesit, kjo ndoshta edhe për shkak të faktit që fituesi akumulon të gjithë energjinë dhe e përqendron në një vend caktuar, por edhe për shkak të demoralizimit që prodhojnë zgjedhjet tek ata votues të cilët kanë një rezultat tragjik, themi, për opozitën në zgjedhjet e fundit. Kështu që përsëritja e zgjedhjeve kuptohet që do shkonte në anën e qeverisë dhe thjesht do ta ndihmonte qeverinë për të thënë që ne nuk kemi bërë manipulime, por vetëm pra rezultati përkundër si doli akoma edhe më në favor të qeverisë. Kështu e shoh rezultatin dhe thjesht ndihmon qeverinë për të kundërshtuar pretendimet dhe alibit e opozitës mbi manipulimin e vota, mbi blerën e vota, mbi ku diun keq numërimet e votimeve, influencat për orientimin e votës etj etj. Berisha sot, besoj e keni ndjekur, 12 u shpreh, ishte një farsë elektorale dhe u shpreh se duhet që opozita dalin protestë. Ashi, farsë elektorale. Unë mendoj që këto zgjedhje Rama nuk kurse i ka grabitur them, pavarësisht se manipulimi ka pasur gjithmonë. Rezultati ka qenë një diferencë të tillë sa që nuk ka pasur nevojë që Rama të manipulonte vota apo të vizte vota. Ai sa ka vjedhur besoi ka thjesht për efekt vesi, pra që nuk i del shpirti nga vesi, po në përgjithësi nuk ka pas arsye sepse nuk ka pas përballë një opozitë. Këto kanë qenë zgjedhje afrofe, do të thonë kanë shkuar pa pasur një kundërshtar përballë. Berisha nuk mund të ketë një kundërshtar për Ramën, përkundrazi është thjesht argëtues për Ramën në fushata. Kështu që çështja unë besoj që nuk zgjidhet duke bërë protesta kot, por duke reformuar opozitën dhe reformimi i opozitës fillon nga largimi, pra nga fakti që opozita duhet të kuptojë se nuk mund të vazhdohet më me po ata njerëz që kanë 30 vjet në opozitë. Kjo është elementare. Nëse nuk kupton këtë, atëherë bëj çfarë duash, rezultati do jetë po ky. Pastaj protestat, unë kuptoj, Berisha ka kohë që flet për protesta, ka një vit e gjysmë që flet për protestat, pak të një vit më parë filloi protestat që korrik nuk i duroi sa të kalonte vera, fillonte protestat. Tashmë ju bëri 2-3 protesta të lodhura, të dobta themi, hyri në zgjedhje, humbi zgjedhjet dhe akoma nuk bën protesta. Dhe Berisha nuk bën dot protesta sepse nuk e ndjek kush, dhe kjo është e qartë. Tani kur kaluan javë, muaj, tani thotë do bëj protesta. Domethënë Berisha kërkon dhe flet për protesta gjithmonë kohën e gabuar. Në kohën kur është për të bërë protesta, Berisha nuk bën protesta, por thotë do bëj zgjedhje apo ku diun bën ku diun tollovi brenda partisë tij. Në kohën pastaj kur duhen zgjedhje dhe duhet reformim, Berisha flet për protesta. Sepse Berisha protestat i ka instrument jo për të mundur Ramën, por për të zgjidhur hallet e veta brenda partisë. Pra kur është keq, i fut një palë protesta me qëllim që të zgjidhë problemet që ka me të vetën brenda partisë, duke krijuar efektin e psikologjisë luftës brenda partisë, pra ne jemi nëpërballje me Ramën, ne jemi kundër Ramës etj etj, për të penguar zërat kritik që janë brenda opozitës kundër tij. Dhe për mua kjo lloj mënyre e përdorimit protestave është diçka që nuk i shërben as pak opozitës, përkundrazi i shërben më shumë Ramës. Duhet në fakt një duhet, ajo që duhet normal, po një reflektim i thellë, nuk është se po e shikojmë, edhe në këto zgjedhje u përdore e njëjta gjuhë. Madje ajo që më bëri mua përshtypje është se kandidatin e bashkëfitojmë si Berisha, si Meta, këtë herë e lanë vetëm, apo ishe një strategji, nuk shkuan as një ditë për të bërë, për ta mbështetur, për shembull, në fushatë. Po, unë mendoj që Meta tashmë është në një udhkryq dhe mendoj që të gjithë edhe aleatët e tjerë. Realiteti politik tashmë është në një moment që do duhet të rikonfigurohet, sepse deri tani ai që u pa si faktori dominues në opozitë, që ishte Berisha, rezultoi ajo që pritet pak nga unë dhe shumë tjerë si diçka pa të ardhme. Pra, sot është e qartë që Berisha nuk mund të jetë e ardhme opozitës dhe Berisha është në rrugë qore që nuk çon askund. Pra oferta e Berishës si alternativë politike është
është vdekja e opozitës. Kështu që unë nuk besoj që ka njerëz me mend në kokë të cilët investojnë në diçka të vdekur. Kështu që patjetër që do fillojnë të mendojnë për alternativa të tjera ose për mjete të tjera, dhe unë besoj që Meta është në pritje dhe madje mendoj që kjo pritje është dhe për rrethana të tjera, mendoj që pritja është dhe për shkak të sepse ka një turbulencë tashmë nuk dihet se ku do godas paku, a do të godas paku në krahun opozitës se deri tani ka goditur njerëzit e qeverisë, po a do jetë themi në thonjë ai balancuar spaku edhe në krahun opozitar për të goditur, dhe ndoshta kjo pritje, kjo qetësi është qetësi para stuhie dhe ndoshta janë duke parë se si do shkojë ngjarja për ditën pasaj në cilin krah, në cilin brek të hidhen apo ngatë janë mbajnë vrapit. Do të thënë kjo mendoj që është fakti më atë. Pastaj për sa i përket reflektimit, këtu nuk reflekton askush sepse këtu janë të gjithë të qartë. Berisha shumë i qartë. Berisha di që nuk e mund dot Ramën. Unë e kam theksuar gjithmonë të Berisha është i qartë atë që të bën. Berisha nuk ka për qëllim të mund Ramën. Berisha ka për qëllim të mbietojë në politikë dhe po përdor opozitën, po përdor Partinë Demokratike ashtu me atë makinacionet e veta si gomone shpëtimi për lëkurën e vet në politikë. Deri tani ka dalë, kemi 2 vjet që merrem me Berishën, dhe ai vazhdon është në politikë, pra ka zgjatur me 2 vjet agoninë e vet. Nëse njerëzit do duan që vërtet të reformojnë, pra të prodhojnë një alternativë opozitare, duhen pikë parë të shkëputen nga ata që e mbajnë peng opozitën, dhe Berisha është ai që e mban peng opozitën në funksion të interesit personal, familjes vet, tarafit vet, klanit tij, i cili sot është i kërcënuar me vdekje politike. Po ka dhe deputet të grupit parlamentar në fakt, Partisë Demokratike Zyrtare, sekretari i përgjithshëm i saj zoti Kazmet Bardhi, i cili do të rrasë edhe mbledhjen e Këshillit Kombëtar, cilët thonë që Basha kërkon të marrë peng Partinë Demokratike Zyrtare. Janë kundër zgjedhjeve që do të mbajë PD-ja zyrtare më 29 korrik. Patëm dhe i deklaratë të deputetëve sot. Po. Ky grup deputetës është po të bëjmë një rikthim, pra një retrospektiv se çfarë është bërë gjatë gjithë këtyre kohëve, ishin kryesisht ata që ishin shumë aktiv në kërkesën ndaj Bashës për dorëheqje dhe në gjatë gjithë kësaj kohe janë përpjekur të pengojnë zoti Basha të rikthehet. Dhe gjë që është në drejtën e tyre, por me kalimin e kohës u pa një përçarje brendshme midis tyre dhe zotit Ali Behe. Pra, do të thënë, përzum Bashën, por nga ana tjetër donin që ta merrin ata pushtetin dhe nuk i lejuan zotit Ali Behe që të ushtrojë kompetencat e tij. Dhe kjo solli përpasoi faktin që opozita mbeti një vit pa asnjë aktivitet politik. Nuk u mblidhte dot grupi parlamentar, nuk mblidhej dot kryesia, por dhe partia shkoi zvarr deri në zgjedhje. Dhe pasi e morën vulën, përsëri nuk patën asnjë aksion politik, asnjë aktivitet politik, madje në momentin që ata duhet të hynin në zgjedhje me kandidat, siç do duhet të hynë çdo forcë normale politike, ata ofruan një tezë të çuditshme ku ata thonin që ne nuk hyjmë me kandidat, hyjmë vetëm me kandidat për këshilla bashkiake, jo me kandidat për bashkitë. Gjë që thjesht i shërbeu Berishës duke ia lënë të lirë fushën që ai të paraqitej si themi e vetme opozitë përballë Ramës, pra të jepnin Berishës ekskluzivitetin e të qenit opozitë. Dhe nuk mjaftoi kjo, parasisht se ishte një ide absurde, parasisht se një ide që e varroste Partinë Demokratike Zyrtare, sepse ja çonte të gjithë elektoratin partisë të rithemelimit. Në fund, rezultati i zgjedhjeve tregoi që me gjithë zotin Meta Berisha mori 250.000, 240.000 vota, ndërkohë që partia e vulës, siç e quajnë ata, mori 100.000 vota pa fushat, pa zgjedhje, pa para, pa asnjë organizim, pa aktivitet politik për një vitesh. Pra një parti në gjumë mori 100.000 vota, ndërkohë që Berisha me gjithë koalicionin, me gjithë Ilirmetën morën 240.000. Që po të heqësh votat e Ilirmetës që presupozohet se janë tek 100.000, siç kanë qenë zgjedhjet e fundit, pra janë në 50% më shumë më pak, pra dhënë janë shumë diferenca shumë e vogël. Pra megjithatë ta vazhdojmë flasin sot për bashkim me Berishën për një zgjidhje që të bashkojë demokratët, megjithëse të dyja palët të bashkuara nuk bën asa gjysma e votave të Ramës. Pra këta po kërkojnë ta fusin në qorë sokak Partinë Demokratike Zyrtare, jo për të kërkuar gjithat pjesë elektoratit i cili nuk doli të votoj, sepse e konsideron të pra imorale lojën politike që është bërë tani, po kërkojnë të bashkojë copat pa elektorat
të mbetur nga një luftë e paprecedent brenda llojit. Dhe nga ana tjetër, ajo që bën sot grupi i Gazimentbarit dhe gjithë grupi i deputetëve rreth tij është po bojkotojnë, po bllokojnë procesin e reformimit të partisë zyrtare me qëllim që ta mbajnë atë në interesat e Berishës, sepse ata tashmë nuk kanë më një të ardhmë në Partinë Demokratike Zyrtare, elektorati i Partisë Demokratike Zyrtare është i mërzitur me ta dhe nuk i do ata, ata nga ana tjetër nuk shkojnë dot tek Berisha sepse Berisha është tashmë i vdekur politikisht, dhe ata kanë mbetur si peshku pa ujë dhe bëjnë këtë lloj loje duke u përpjekur ta përdorin Berishën për fituar kredenciale politike, për fituar një rol apo një mision politik në kushtet kur nuk e kanë një të tillë. Mërtiri, të falenderoj për këtë analizë, ishte kënaqësi ditë mbar. Faleminderit, ishim Ergys Mërtirin. Ndërkohë, do të shkojmë tani ka një konferencë të Ministrit të Mbrojtjes dhe Drejtorit të Përgjithshëm të Emergjencave Civile.